Ai gândit să ia mula tu Iose cu Priștina? Eu vezi am ieșit, ai gândit să ia mula tu Iose cu Priștina? Ce ta ia mula, ce peșeni ești tu? E ca nxit, preparem Roma. Për herë të parë, një qytet jo bregdetar, Priština, Priština jon, bëhet mikpritse e tyre. Në një herë i kanë gjithë të mulat, më si e pak herët për parem, dhe 1.000 metra vetër, më si pëtë shkyhen të mulat. E, janë 20 metra ma nenaj, Ministri Kulturës, bashkë me Komitetet Olimpik, kanë dalë me një konferencë me në kalëzu që në fakt, ta i kanë vrullurat me zëtare. E shka bëhet shumë interesant. Hadë shkojnë e ngusën pak? Po me qenim duke i po, janë ambasadorja greke me zëvëndës ministrin Burve Tjashmi, ministrin Harolda Çeku. Koncepti me cilin kemi fituar aktualisht ka dy shtete dhe 11 komuna të cilat do të shëndrohen në qendra të këti organizimi duke përfshirë 10 komuna në Kosovë dhe Durrësin në Shqipëri. Rëth 25% të sporteve dhe garave që do të zhvillohen në komunën e Prishtinës, nga 9% në Podujev, Gjakov dhe Pej, nga 6% në Prizren, Gjilan dhe Mitrovic, dhe nga 3% e sporteve në Skënderaj, Drenas, Ferizaj dhe Durrës. Qështë përshene? Stofi e ambasadorave nuk është të dojshme në tishu kërqa, nuk po kupton kërqa. Isha shkumi u përkësy, po së më mëjmë. Qytetarën e lartë Nora Arapi Sa të mbore vesh Stafin e Komitetit Olimpik Ka të shtu për këzimi Për komunat, sportet, objektet sportive Sfida me madhe ishte mungesa e daljes në det Për këtë fest gjigante për këtë qytetari Pra ministrë si që shë unë kam kalu paka politika Ma paka vjesa teknike Sigla e lojrave orientale në Prishtinë. Unë po apeloj që t'i lejmë fjallë, t'i përvishëm i punës, të punojnë maksimum, që t'i tregojmë botës e qëfar vlera kemi ne, jo vetëm si sport, por edhe si kom. Malinda tha, me i lanë fjallë, me u përvishë punës, po unë përpës fjallëve, s'kam në i punë tjetër. Veç shumë sene, op, pa, shumë muzika, shumë sene meten pa, unë e kumenu që Prishtina përorganizën në gjarët, jo përorganizën këtë Drenasi, para menohë, e emër Arber, që të temi lorat mezetare, rrëte. Sa i bjën të ashti lorat mezetare, Ferizaj 2030, Drenasi 2030, Durrësi 2030, a Kosova, së përdi. A i këni qitë të amunat jo se kur Prishtina 2030? Jo se jemi në funksion Prishtina, sepse Prishtina është parë se këti aktiviteti. Po veç përparim lama, s'ke këto? Sigurisht se ka pasur ndoj takim apo ndoj agjend. Në çfarë ora kanë më zhvilluar Ferizaj? Handbolli, sepse Ferizaj ka qenë kushteti i handbollit, po sigurisht se e thanë edhe këtu që ky është vetëm një koncept. Nuk ka shans bështi Alion me full cash për të kanë. Shur, kur s'm ka ndodhur. Ciao, Albert, ciao ki. Ki më mor për nusin më tani. Ky është kameramani im, i cili është as shpuntor saqë Jo, vështë isha me qita, a i këni qita mullat edhe jo, si Prishtina, 2030, a s'po merë një kredita. Për, a ka me qenë dhe gjilani pjese? Jo. Për në kamë në zonë ministri jam, mos pëtë mu për lërët se merit e ministrisë, nuk e jam jam. A da këshurë ministrin, bra. Pëse së është të preparim lama që to i fëtu? A e ke fëtu? Person të janë të gjithë kryetartë e komunave, cilë të janë pjesë e organizimit, dhe disa kryetarë ka nërë, disa nën kryetarë, disa drejtore, së përdo më tonë ka qenë qështje e mundësisë të tynë. Së da të, na kemi qenë të shmitarë të një farë që me thonë dualizmi. Na e kena po preparim lama, në cilë sa po ka rritë në aeroport, ka dorë dhe ka mojtë një konferencë, ka prezentu si në rritit e vetën. Ndërka, e posh, dje se par dje, një intervjiz të andën, të cilën të shprej që ishe pak nashër më mëndyrën që shaje ka përvecu. A Malinda Kelmeni një të në kota që i du të milion vjallët me janis me punu, a e ne pajtu, a egzistën një farë pajtë shmëri e mes, kush e ka pru, kush e ka meritat për me organizu lërët mesetare? Meritat kryesore për lërët mesetare 2030 në Kosovë i kanë sportistët e Kosovës, sepse kanë qenë sukseset ndërkomtare të sportistëve tanë ndër këto vite që kanë futë Kosovën në hartën botënore të sportit. Unë besoj që aty ka qenë qelësi, është koha që të fokusohemi, të i përmbushim ato obligime, kemi shumë punë për para,
dhe shumë rëndësi se cili... 253 milion euro. Se cili me marë për si për detyrën e vetë, po Ministri Financave është një nga nënshkruesit e kontratës atje, sepse ata kanë kërku garanci financiare, se si do të mbulon të gjitha shpenzimet për këto 6-7 vite për para, dhe për logaritja aktuale, vullnet është rrëth 253 milion. Kena qëto pare na? Po, këto pare i ka garantu Ministri i Financave, dhe këto pjesa kryesore, pra 200 e diçka milion janë infrastrukturë sportive, ndërsa pjesa tjetër janë përgatitjet, logjistika dhe gjithë administrimi. A shëtë vetë Ministrë në 2030 në lo? Unë e shohë vetën si një nga spektatorët që do tjetë aty në ceremoninë e hapjes, nuk e di ku ulem, po më rëndësio që do tjemë aty edhe shpesoj që tjemi mirë me shëndet më spari, se kjo pytja kryesore. Falendit shumë, s'po të mërgojma shumë, shifje me, qao, tungi. A dhe vishkoj t'ja thamë në një lafë Majlinë, dhe vishkoj kam i dollë edhe ku që të resen. Majlinë, da faqë, po të mërgojma, dhe vishkoj t'ja thamë në një lafë Majlinë, dhe ku që të resen. Let's go, i vetë me person që ja vrejme për qafë.